Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Pse qanë gjithë mëngjes, më në fund produksioni pyet Luizin për gjendjen e tij të rënduar emocionale, donë se prej avësh a i zgjohet në mëngjes dhe qante i vetëm në obor, vetëm mbrëmjen e djeshme Luizi u pyet gjatë primit se çfarë shqetësonte. Në dhomën e rrëfimit, mbrëmjen e djeshme sërish me lot në sy, Luizi Deli tregoi se arsyeja e lotëve të tij ishte babai i tij i ndjer. Ajo këngë që vendos në çdo mëngjes është kënga e vetme, këngë moderne, siç e quante ai, që i pëlqente babai i tim. Sa fillon, jam dhe vetëm, se të gjithë zgjohen pak më vonë, më kap ajo ndjesia, do të kisha dashur shumë që ai të ishte gjallë dhe të më shihte, është shprehur Luizi. Pse vallë produksioni e mori pikërisht tani këtë vendim për ta pyetur Luizin se çfarë shqetëson, kur ka ditë të tëra që e shohin atë gjendje. Gjithashtu ai është surprizuar dhe nga një letër nga nëna e tij, e cila gjithashtu e ka përlotur pa mas Luizin. Ka qenë kjo një surprizë të cilën vet Luizi duket se donte realisht ta përjetonte, por gjithashtu dhe publiku për ditë më radh kanë kërkuar që Luizi të surprizohet nga familjarët e tij, pasi e kanë parë shumë të prekur. Jepni mendimin tuaj si u duk surpriza e produksionit për Luizin.